Fillimisht se Smeralda do doja të kujtoj që para se të bëhet ky takim është një takim tjetër që është në kuadrin e Ballkanit të hapur, për të cilin jemi njoftuar para disa minutash nga qeveria e Maqedonisë së Veriut, e në të cilin sigurisht pritet që të marrin pjesë liderët të cilët janë në kuadrin e Ballkanit të hapur dhe në këtë ngjarje është paraparë pra të merr përveç kryeministrit Dimitar Kovacevski, normal që është një nikoqiri kësaj ngjarje, edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, si dhe Aleksandar Vučić, presidenti i Serbisë. Domethënë sipas asaj që jemi të njoftuar deri në këto momente është një ngjarje për të nënshkruar një protokoll lidhur me qasjen në tregun e lirë të punës, pra duke marrë parasysh marrëveshjet e mëparshme që janë bërë në kuadër të Ballkanit të hapur që parashikonin një qasje më të lirë në tregun e punës për të gjithë shtetasit e këtyre tre shteteve. Domethënë tani vështirësisht do të bëhet një formalizim apo konkretizim se si në fakt do të realizohet mënyra e punësimit apo qasja deri në tregun e punës, nga cili do prej këtyre shteteve dhe cili do nga qytetarët e këtyre shteteve. Pra deri në këtë moment, këto janë vetëm informacione teknike të cilat janë prezantuar, ndërsa sigurisht që për shkak se ngjarja bëhet fjalë për ditën e diel, edhe pas dite, sigurisht që do ketë informacione shtesë se çfarë në fakt si do të jetë agjenda dhe çka konkretisht do të nënshkruhet, cili është plani për realizimin e këtij plani afat gjatë për punësimin e shtetasve të tri shteteve. Pastaj siç përmendë edhe ti, do jetë edhe një takim i liderëve të Ballkanit perëndimor, pra një format më i zgjeruar se sa ky i atyre që janë në kuadër të Ballkanit të hapur, e që pritet të mbahet në të hënën, pra. Pritet që të jetë përveç kryeministrit të Maqedonisë së Veriut, kryeministrit të Shqipërisë, pritet që të jetë edhe kryeministri i Kosovës, pastaj do ketë sigurisht do jetë prezent edhe presidenti i Serbisë, presidenti edhe i Malit të Zi, po do jetë i pranishëm edhe drejtori i përgjithshëm për fqinësi dhe negociatat e zgjerimit në Komisionin Evropian James O'Brien dhe ndihmës sekretari shtetëror, më falni, është James O'Brien dhe Gerdjan Kopman, i cili është drejtori i përgjithshëm për fqinësinë e mirë. Dhe në këtë ngjarje po ashtu pra pritet konkretizimi atij plani që e ka bërë Komisioni Evropian për rritjen ekonomike apo zhvillimin ekonomik të shteteve të Ballkanit perëndimor dhe sigurisht do ketë masa konkrete apo hapa konkrete se si në fakt e ka menduar Komisioni Evropian që të bëjë këto investime në për shtetet e Ballkanit perëndimor, por sigurisht që është një mundësi e mirë përveç këtij aspekti ekonomik, edhe mundësia politike, sepse një format i tillë i këtyre liderëve rrallë shihet dhe sidomos kur janë së bashku në një vend, Vučić dhe Kurti gjithmonë zgjon interes dhe sidomos kanë konfirmuar gjatë gjithë kohës tuaj se këto takime kanë ndodhur në Maqedoninë e Veriut. E vërtet. Si çishte edhe marrveshja e ahurit. Kam informacion nëse e kanë konfirmuar. Po, është fakt që me qenë se i kanë paralajmëruar si emra se do jenë prezent, duhet të kenë qenë konfirmuar, mirë po bëhet fjalë për informacion të minutave të fundit dhe për këtë shkak ende nuk kemi arritur të marrim informacion qoftë nga qeveria e Maqedonisë së Veriut apo qeverit e këtyre dy shteteve të tjera nëse kanë konfirmuar pjesëmarrjen, por duke marrë parasysh peshën edhe organizatorin e kësaj ngjarje apo iniciativën se kush e ka sjell, besoj që do duhet të jenë prezent dhe besoj që do jetë një mundësi përsëri që të ketë ndeshje politike apo të ketë thjesht konfrontime në aspekt të çështjes së Kosovës apo tema të cilat zakonisht na interesojnë neve më shumëti dhe duke marrë parasysh edhe ngjarjet e fundit me Banjskën dhe tensionet, zgjedhjet në Serbi, sigurisht që do pritet me shumë interes, do ndiqet me shumë interes për çka nuk kam dyshim, sepse formatet të tilla gjithmonë ndiqen me shumë interes. Tani, formati do jetë vetëm me liderët e rajonit dhe më pas takime me Amerikanë dhe Europianë, apo do jetë një format i përbashkët ku do të jenë të pranishëm edhe aktorët ndërkombëtarë? Në më dhënë me qenë se është një agendë para prake në të cilën vetëm kërkojt konfirmimi i medjave të cilët janë të interesuara që të marim pjesë, nuk ka detaje se si do zhvillohet gjithë shkase, nëse do jetë vetëm një formati përbashket apo do ketë pastaj edhe ndaras në gjarje të veçanta, mirë po thjesht është me interes që të gjithë këto pritet që të jenë të paktën prezente, pastaj sigurisht që mund të ketë edhe dalje edhe nga agenda, siç ndodhi rëndom, të ketë për shkak të interesit të mediave sigurisht të ketë edhe ngjarje të tilla që janë ndara ose qoftë deklarata për media ose qoftë takimet e tatet, varet kush me kë, mirë po deri në këtë moment nuk kam detaje të tilla, pra nëse do dilet prej agjendës apo do të jetë strikte thjesht në kuadër të kësaj që e ka planifikuar